A Muzaharia Tuna, Evi Reqi, Heidi Lushtaku dhe Kristi Popa do t'jen 5 protagonistët e finalës sumade të edicionit 5 të spektaklit Dancing with the Stars. Ndërku që votat e publiku dhe pikët e juris i kanë mëhuar pjesëmarrje në finale 2 konkurentëve të tjerë, këngëtareve Valbona Mema dhe Mariza Ekonomi. Është një gar që kuptohet që do të ketë edhe të eliminuar, je koshiente për çdo gjë. Kështu që të them që ndihem keq, nuk ndihem. E di që kur eliminohesh njerëzit ndihen keq, po vërtet nuk ndihem sepse e kam shijuar. Unë dash maksimumin tim. Kjo është Valbona Mema. Faleminderit. Ashtu sikur se pritej gjysmë finale, solli shumë surpriza si për konkurrentët, ashtu edhe për ata që e ndoqën shfaqjen live përmes ekranit të Vision Plus. Sfida e gjysmë finales përballi konkurrentët me dy disiplina të ndryshme, u krahas partnerëve profesionistë në performancën e dytë ata zbritën në teatrin e yjeve, të mbështetur nga mish apo familjar të cilët vetë ata kishin përzgjedhur si bashkëudhëtar të tyre në këtë natë. Tangoja pasionante e Amu Zaharis me të ëmën, aktorin e njohur Ylka Mujo, dhuroi emocione të veçanta e u vlerësua maksimalisht nga juria e Dancing with the Stars, por nuk mbeti pa u komentuar e admiruar dhe performanca e veçante e çiftit Tune dhe Kosman në disiplinën freestyle. Ndërko për Evi Reqin, performanca me të ëmën më tepër se një kërcim i mirëfillt, do të mbetej një kujtim i bukur. Që të jem konciz, e kuptova këtë kërcim si një shprehje ose konfirmim të harmonisë familjare. Pata fatin të shoh Ylkën, si sot guximshme sepse nuk është as pak kollaj kërcesh me nënën tënde. Modelja nga Zvicra Heidi Lushtaku erdhi në performancën e dytë në shoqërinë e Valerit, kantautori Kristi Popa kishte zgjedhur si partnere bashkëshorten e tij, Valbona Mema me mbesën Jessica Polo, ndërkohë që këngëtarja Mariza Ekonomi ishte sërish me një duet me Frances Kradin, këtë herë në një tjetër disiplinë. S'kam dy gjysh letër, lirin e kam ka qlarë. Finalja e madhe do të jetë një mbrëmje për të mos u humbur në spektaklin e yjeve Dancing with the Stars, ku nuk do të mungojnë edhe të ftuarit surprizë dhe emocionet e forta të një gare, ku do të kurorëzohet edhe fituesi i saj.